Përshëndetje popull. Mirëserdhët në episodin radhës të Lafet Lira për Qef. S'di cili episod jemi Lafet Lira për Qef, 4, 5, 4 më duket se jemi. Po, para se të vazhdojmë episodin, unë kam një lajm dhe një kërkesë shumë serioze për ju. Në më thëmë, është bërë pak kohë që Lafet Lira është i riveshur, apo jo, me një nuancë të re, me një look të ri, me një pamje të re, me një frym të re. Mirë po, po, me tesha të reja për Bajram. Megjithatë, diçka që kemi vënë re është që shumë vet nga ju i shihni podcastet tona, por jo të gjithë jeni subscribed, jo të gjithë na ndiqni në rrjetet sociale. Kështu që e përdor këtë çast për t'ju bërë thirrje që shkoni bëni subscribe në YouTube, bëni follow në Instagram, bëni like në Facebook. Edhe në TikTok pa ashtu na bëni follow, like, çka bëhet aty. Sepse Lafet Lira ka materiale, ka kontente vazhdimisht. Edhe sot në Lafet Lira për Qef do flasim ca tema interesante. Kemi nxjerr një pyetësor me pyetje të ndryshme që do donit ju që të trajtojmë sot në këtë episod. Po, menti ç kemi? Mirë si jeni? Mirë, shumë faleminderit. Po. Çfarë tjetër? Po jeta është mirë, bën e mirë që e bën e ftesën, shkak se Lafet Lira rritet vazhdimisht. Edhe përkrahja do të thotë shumë për ne. Me të vërtetë. Me të vërtetë përkrahja na ndihmon shumë. Lafet Lira është produkt i popullit, nga populli. Dhe sigurisht përkrahja secilit prej jush vlen jashtëzakonisht shumë, edhe nëse bën share postime të ndryshme, bëni share video të ndryshme, sepse për ju e bëjmë. Dhe nga ju, te ju mbështetemi. Mos duket sigur i lusim. Ta lëm me kaq. Po jo, si do të dojmë, po mirë do ishte, mirë do ishte ta bëni, se na përkrahni edhe neve. Atëherë, sot kemi zgjedhur disa tema interesante. Mendoj, nuk i kemi zgjedhur ne, ka zgjedhur publiku, ata që ndjekin Lafet Lira, mendja je gati. Populli. Të të bëj një pyetje kështu. Temën e parë. Çfarë bën menti Kërçovën të veçantë? Si mas te. Çfarë bën Kërçovën të veçantë? Mm. Po, u mendoj se ai sensi bashkësisë që e ka Kërçova, mendoj se qytetet e mëdha, themi si Shkupi apo ku e di, Tirana, Prishtina, si gjithë qytetet e vogla, njerëzit janë më të afërt, disi edhe të duket si një mhall më e madh. Edhe kur lëviz për njërin vend tjetërin, me të vërtet e ka të ndjenjën e ngrohësis. Qa e bënd veçant, me ndoj se është interesant aja pjesa prej të stacioni sinis, edhe deri në fund të kalas, a është shumë rrugë e bukur. Realisht është një bulevard edhe a shumë bukur i punu. Pastaj Kërçova e ka kalan që a shumë e bukur. Pjesa e qarshis është interesant. E vërtet. Nuk e di a jam të u bo rekomandim turistave tash, apo qëfar vlere ka për mu personalisht. Po besoj që ka vlerë sentimentale, shkak se edhe në kretë kujtimet e kemi atje edhe ndryshme. Po mendoj që ajo që i mungon Kërçovës është si një farsoj festivalit, themi. Më përpara Kërçova e ka pasat Kale Fest, nëse. Unë e di qka ma men për Kale Fest, njëri ishte Kale Fest në Kërçovë, edhe unë isha duke ecë në shesh, edhe ty ecë në shesh natën vonë, atje nalt në kala bëhesh të kjo Kale Festi, edhe vetë se vjen një gjip shumë i madhë këshu do njerës, aty të kalaja Kërçovës për shku nalt ka disa shkallë. Pa. Abe, edhe ka një rrug tjetër posaçme për veturat. Edhe maj mend në shesh të Kërçovës, vetë se kur vjen një gjip tank gjigal me ja 4 vetë, o, oh, i të pim krejt, ishim bë dras, fare. Po, fix. Ata i futën me gjipin, futën shkallë. Edhe metën aty, nja 5 minuta metën të shkallët. Edhe së ndinin, masaj dole ma në fund. Vetura u bo katastrofë, krau kru, ata pjeset e poshme të veturës. Edhe, kur dole për di, edhe jam matën, masaj. Që është përjetimi imi Kale Festit? Tjetër se nësë përjetu, nuk kam po, që. Po, asun, realisht, nuk është mendoj se ka qenë shumë ma e mirë ma për para, kur është bësi festival. Ka pas shumë ma shumë njerës ka tërheq prej, thëmi, krejt... Prej qyteteve kënej në... Po edhe pikrejt Jugoslavijës më duket, se ka fillu pak ma herë në qofse. Menojnë, mos gaboj tash se nuk e di fix. Po e kam fjallën se ju duhet një far trendi këtyre qyteteve vogla. Shemull Struga e ka, mendoj Struga ka edhe liqenje dhe krejt, po e ka të mbrëmjën e poezis.
mbrëmjet struganet poezis. Pastaj Ohri ka shumë festivale. E ka edhe tash Beach Film Festival dhe t'ket në Ohri njët. Edhe pendoj se qyteteve jona u duhet një farë kështu gjallërie. Pastaj fshatrat janë shumë bukur në Kërçovë. Me të vërtet janë bukur. Mua din qka dojshat them, diçka për shembull që për mua bënd veçan Kërçovën, është e kombinimi i qytetit me malin, me natyrën. Disi ajo mua më në Kërçovën më pëlqen shumë. Për shembull ajo pjesa e Krushinës. Nëse ke parasysh se Kërçova është si një lloj fushë mes maleve. Disi. Po, po, po. Edhe për shembull nga njëra anë ke Kalan, që është si një kodër e vogël mes një sheshi. E nga anë tjetër për shembull ke një mal që çon në Krushinë atje më parë, ishte shumë bukur, mbaj mend si fëmijë, ishte me të vërtetë shumë bukur. Kishte një restorant aty ku mund të haje ushqime, kishte terrene për sport. Ama tash, prej kur fillun ta bëjnë atë autostradën atje në për atë mal, aty është bë katastrofë. Edhe autostrada kërkun nuk është. Unë nuk e di çfarë të bëjmë atë autostradën. Ama ajo pjesë më pëlqen shumë, dhe çfarë desha them është edhe ajo pjesa e lartë, kur e kalon Krushinën, Knezhin quhet ajo. Po. Ai zona ande. Knezhin është shtëpia e artit. Ai thon shtëpia muzei, jo, kuqja në Umetnost apo. Shtëpia e artit atje është një lloj restorant, hotel diçka e tillë, është shumë i lezetshëm, shumë më pëlqen. Po është në altë edhe manastiri i Shën Gjergjit. Ai me të vërtetë është shumë i bukur. Shumë është një manastir i bukur dhe kisha aty brenda në manastir ishte shumë e bukur, një herë shkova edhe i kap ata murgjit të këndu liturgji. Çfarë ndjenje ishte? Pa, shumë ishte lezetshme. Shumë ishte e bukur, shumë atmosferë këndshme. Me të vërtetë shumë interesant. I ka Kërçova disa vende kështu edhe gjëra. Po ka, pastaj ka edhe kafene të bukura dhe gjatë verës bëhet shumë interesant, se mbushet me njerëz. Mbushet, po. Edhe po sikur dy fishi i qytetit është gjatë verës. Po unë me të vërtet mendoj se më shumë se gjysma e komplet popullatës duhet të jetë jashtë. Mendoj. Edhe pse edhe jemi dobët për ngana e statistikave, realisht të këtyn e sendeve, të zhvendosjeve demografike, është mirë ta dim. Se dim se ky moment është i keq, po sa është i keq, edin? Po më duket se ashtu ishte, gjysma e qytetarëve që janë në Kërçovë, në fakt jetojnë jashtë shteti. Nese, kjo tema e parë, çfarë bën Kërçovën të veçantë? Që këto sende, për ne të paktën, për se cilin Kërçovën bën të veçantë diçka tjetër? Kam unë një pyetje, tash më vjen si pyetje. Për Kërçovën? Për gjithësi, se e kam pas këtë si debat, po mendoj se duhet një shtesë. Se, çfarë mendon ti, turizmi, a e dëmton kulturën vendase? Turizmi e dëmton kulturën vendase. Themi shem. Po, besoj se e dëmton. Se tash do me thonë, kjo është e rëndësishme Shqipëria, si është u zhvillu. Shqipëria është u e rritë jash zakonisht në mërën e turistave. Dhe pata një biset me një shoqen në lidhje me fix këtë momentin e turistave që vinë. Edhe që shpenzojnë shumë para edhe rrisin standardin, shkak se rriten çmimet. Çfarë mendon? Si e dëmton, nëse e dëmton? Kulturën vend nëse e dëmton, fillimisht nga aspekti se ti në momentin kur sjell njerëz me shumicë, është problem që të mbahet ajo mënyrë standarde jetesës. Edhe tash kjo mënyrë standarde jetesës është ajo që e mban kulturën në një vend. Apo ti për shembull është nisoj sikur ku do të themi ja, ta marrim një popull i cili kudim do një fis. E ke parasysh është një ishull atje në Indi që s'kan shku njerëzit asnjëherë, s'kan shkel. Mm-hmm. Ka popull vendas atje që ende jetojnë kohën e gurit, ashtu me shtiza dhe me shigjeta. E për shembull, sot shkosh atje, për shembull, themi ata i lejojnë njerëzit të vinë. Shkosh atje dhe njerëzit fillojnë të shkojnë për turizëm atje. Detyrimisht kultura e tyre do ndryshojë. Apo jo. Her pas here, qoftë duke u ndikuar nga kultura të tjera të cilët vinë aty, qoftë duke u ndikuar apo jo nga mënyra se si të tjerët sillen, se si të tjerët jetojnë, se çfarë ndodh me turizmin. Ndodh që një kulturë tjetër ose shumë kultura të tjera vinë në një vend që ka një kulturë të caktuar. Sa i përket kulturës. Edhe kjo patjetër kur ka përzierje kulturash, patjetër ajo që është tradicionale, ajo mënyra e përhershme e të funksionuarit të kulturës në një vend, do ndikohet, po. A e dëmton? E dëmton atë aspektin që nuk është më e njëjta, siç është ai origjinali, besoj. Po tash a është mirë, a është keq? Kjo është pastaj çështje tjetër. Çështje për diskutim.
Se edin edhe çka është diçka tjetër. E kufizon lëvizjen e brendshme të njerëzve. Shembull, ti nëse rrit standardin, e bën të qasshme për turistat që vinë prej jashtë dhe duket interesant. Tom. Po për njerëzit brenda, themi ti e pikërçove do të shkosh ku e di në Korçë ose Anasjelldas ose diku brenda Shqipërisë, nëse e marrim Shqipërinë si shembull, e bën shumë të paqasshme. Se i rrit çmimet shumë. Po, ama nga ana tjetër, për shembull, kur nuk është periudhë sezoni, ata e kanë tendencën që ti ulin çmimet. Është me sezona kjo se e kanë vënë çmimet? Po, puna e çmimeve. Për shembull, okay, nëse ndoshta për patundshmërinë, ndoshta aty ndryshon pak, ama për shembull për çmimet, themi në restorante ose në hotele ose në vende të tilla që janë vende turistike, sa kanë vënë re, për shembull e di për në Kroaci këtë, që gjatë verës janë shumë më shtrenjtë. Së është sezon turizmi, sezon turistik, vinë turista nga gjithë bota. A pas të e përshenu kërë kalion sezon, një çmimet binë në një nivel më të ullet. E tash a binë në një nivel që është i qasëshëm për populatën e përgjithshme që jeton atje, e nuk e di. A me di që binë. E tash, a është kështu në çdo vend turistik? Do shtë edhe jo? Mm-hmm. Do shtë edhe e shfrytëzojnë njerëzit, a jo, biznesmenët e shfrytëzojnë firmat e ndryshme, kompanitë e ndryshme, e shfrytëzojnë këtë për përfitime personale ose të kompanive të tyre. Ama në përgjithësi kam vënë re që ekziston kjo tendencë që i ulin çmimet pasi kalon sezoni turistik. Pa. Flas për vendet që mbijetojnë prej turizmit. Se ndoshta për shembull, ku di, ndoshta shkoj qytete që nuk është që mbijetojnë prej turizmit, në vende të tilla ndoshta për ata i marrin çmimet lart dhe nuk i ndryshojnë asnjëherë. Besoj se ka shumë faktorë këtu që ndryshojnë. Se edhe ti për shembull nëse i rritat shumë ato çmimet edhe rritat shumë standardin e jetesës për njerëzit që janë aty. Sa për atyre njerëzit do mund të jetojnë aty? Do duhet shpërngulen. Po. Apo jo. A me që jetojnë gjithsesi, kjo gjë me siguri ka një lloj mënyre se si është balancuar kapitalizmi në këtë vend. Po, më intereson fikshu si boost i ekonomisë turizmi. Sa është real se di si diçka që bën të holla edhe mundson zhvillim. Po bën, më unë mendoj se turizmi mendoj se me të vërtetë bën. Se turizmi e ka edhe anën tjetër që të përfaqëson në një farë mënyrë para vendeve të tjera të botës, ose kur përfaqëson para vendeve të tjera të botës, çfarë ndodh? Investimet bëhen shumë më të mëdha nga vendet e huaja. Për shembull, si në Shqipëri që është ndodhur këto 3-4 vjet të fundit, domethënë është një rritje shumë e madhe e turizmit. E tash çfarë ka sjell kjo? Kjo ka sjell ndoshta edhe dëme për siç i përmendëm këtu për vendasit. Megjithatë, për shembull, nga ana tjetër e shes se ti ke investime të jashtëzakonshme, hotele, resorte të cilat ndërtohen, ke biznese të cilat hapen prej firmave të huaja. Pse se të e shohim se këtu ka potencial për të punuar në këtë vend. Hmm. Edhe i bën edhe reklam edhe vendit tënd. Apo jo, se sa më shumë turista të huaj që ke, aq më shumë disi përfolet vendi yt, Shqipëria në këtë rast ose edhe Maqedonia ose Kosova, whatever. Kjo, apo jo, hap networking, një farë networking për shtetin tënd është turizmi sipas mendimit tim. Edhe për shembull, kjo është i vetë atë kjo që ka bërë Edi Rama. Do të thënë çfarë reklame i bën Shqipërisë Edi Rama, është do të thënë a mund të ketë shumë të meta, por për mendimin tim këtë ka diçka që mund t'ia mohosh. Që për shembull e reklamon Shqipërinë, qoftë aspektin turistik, por ndoshta edhe në aspektin politik e reklamon si një faktor shumë të madh, si diçka shumë të madhe. Prandaj është rritur numri i turistëve në mënyrë të jashtëzakonshme me miliona. Mm-hmm. Do të thonë brenda një viti, vitin e kaluar, 10 miliona bile. Që është numër shumë i madh për Shqipërinë, përpara 5 vjetëve ka pas shumë më pak. Kështu që, edin, është një farë lloj networking, besoj unë, për shtetin tënd turizmi. Ti hap dyert, disi. Po. Tashmë më kujtohet edhe diçka si temë, që ndoshta mund ta trajtojmë, po mund ta përmend edhe më vonë. Nuk ka lidhje. Hajde shkojmë me tjetrën. Një pyetje. Pse imponohen vakcinat në forma të ndryshme te fëmijët e vegjël? Do të thonë a ka dëme pozitive, a ka dëme negative vakcinat kjo ajo? Tash kjo pyetje un nuk jam mjek, nuk di ta them me siguri, po nga ajo që di un vakcinat duhet të merren edhe për shembull një rast që lexova është measles, nuk e di si i bën në shqip measles. Lia, a është Lia? Jo. Se di mizë, si është fis mizëls në Shqip? Pleshta. Fruthi. Fruthi, po. Zdi a ishte fruthi, apo ishte...
Ajo që të çmend ajo. Si ishte një smundje që tërbimi? Tërbimi. Sa si dim këta termet tradicionalet mjekësisi që nuk jemi të kualifikuar. Ama e di se për shembull një prej smundjeve që ishte shumë i e pranishme në botë përpara 50 vjetëve për shkak të vaksinës është zhdukur. E tash për shembull, me që është u paraqit shumë anti-vaxxers, shumë njerëz të cilët nuk janë duke u vaksinuar, është duke u paraqit përsërit nëpër botë. Që kështu është me të vërtetë rrezik. Unë mendimi im është që vaksinat duhet të merren edhe janë të mira, do të bëjmë mirë. Po, dëm pozitiv nuk ekziston, do të them dëmi është dëm. Vaksinat kanë kontribuar që të zhduken shumë smundje, siç i thëjë, ti shembull edhe leprosia, më merr mendja shqip i thon një lloj është smundje shumë e frikshme. Edhe smundje që ka qenë shumë më e shpeshtë më parë, po leproza, domethënë ajo vjen deri te kalbja e kyçeve, nyjeve, më duket se edhe e ashtit. Edhe shumë smundje që ka qenë e përhapme mirë, po me kontrollim, edhe me izolim me sende kanë bërë deri atë pikën, tash më duket se vaksina edhe nat ndikon nëse nuk. Apo pastaj tetamusi edhe këto po, janë shumë të rëndësishme të merren se mund të vdesësh për një gosh, do të kupton. Edhe po, sa u takon pasojave, ka shumë teori, themi, konspirative të përhapjes së autizmit, të përhapjes së tune, të themi, ngecjeve në zhvillim, që i lidhin me vaksinimin. Konkretisht, ka shumë pak, nuk ka realisht fakte, ose studimet nuk janë shumë reliabile që e dëshmojnë këtë sen. E zakonisht, pritet që janë shumë të rallë personat ku mund të shfaqet diçka si pasoj e vaksinave. Mirë po është një çka që duhet mendoj të folet publikisht dhe nuk është bërë publike. Numri i personave më duket që kanë autizëm dhe shfaqen diku brenda spektrit është shumë i rrit në regionin e Pologut, në rajonin e Pologut. Tash nëse ka mundësi disi ti marrë se e di që bëhen disa hulumtime, po nuk e dejan të mbarume, numri është jashtë zakonisht i madh në atë region. E tash nuk e di pse, mund të merren disa arsye, po beso, në fakt, studimi konkret që pregaditesh të ishte për ndikimin e ndotjes së ajrit si një faktor. E tash nuk jam marrë shumë profesionalisht ta hulumtoj këtë temë se sa mund të ndikoj ndotja e ajrit në shfaqjen e spektrit, mirë po numri është frapant. Edhe nuk, hala nuk kumpa, edhe në ndër nuk ka pas në lajmë me dikush dalë dhe të foli haptas për këtë temë, se mendoj se është diçka që duhet të trajtohet. Ky aspekt. Po kjo, nëse është me të vërtet prej ndotjes e ajrit, atëherë është temë e cila duhet me të vërtet trajtohet, se ndotja e ajrit nuk është vetëm Pollok, tash është në Kërçov, ka shumë ndotje të ajrit, ka në Shkup, ka shumë ndotje të ajrit. Po fiks. Po vetëm shfaqja është shumë interesante se si indikator ajo duhet të bëhet diçka publike se pastaj sjell ndryshimet politike, sjell hulumtime më të mëdha. Edhe përderisa jemi te kjo tema e ndotjes së ajrit, me sa e di un fshatrat që janë afër rrethinës së Oslomejes aty, mendoj se kanë shumë nivele të larta të shfaqjes së kancerit në mushkëri. Oslomejnë, në Oslomej gjendet ajo. Çfarë është fabrika termocentral? Termocentrali i Oslomejës. Me qymyr që po. Edhe për këtë duhet, ndoshta kam një person që mund të aftojmë bisedojmë për këtë tema ndryshme, po janë ca tema serioze të them, të cilat duhet të zgjojnë aktivizëm. Më kupton? Se ata janë sendet bazë. Këtë kishim temë me blendin, aktivizmin. Ne kryesisht në arsim e kishim, po edhe një ta vlen edhe për temat të mjedisit, edhe për temat problematika të tilla. Po fiks, po unë mendoj se aktivizmi te ne nuk është deri në atë nivelin ku ka mbritje të serioz. Më kupton? Shkak se çka duhet të jetë rezultati i aktivizmit? Duhet të jetë diçka që bën presion për të bërë ndryshim politik, në qasjen e ku e di autoriteteve ndaj një çështje. Tash ndotja e ajrit, do të thonë, në këtë rast, ose në qoftë se dalin kështu studimesh, siç është ky, ose ashtu tema, se tash unë shumë fola, po nuk i kam faktet, se si Alfred Cako, më kupton, do vin teori tjera konspirative, po shumë e rëndësishme këta sende të merren seriozisht. Është me të vërtet. Dhe janë ata IRL, ata janë një grup gazetarësh investigativ, që me të vërtet bëjnë disa hulumtime shumë të mira, edhe për çështjen e ndotjes
për djegjen e mazutit në për kam bërë një hulumtim për djegjen e mazutit në spitalet në Maqedoni. Imagjino, do të thënë ka ardhur pika që tash dia vazhdon ende ajo praktik, por shumë spitale në Maqedoni kanë djegur mazut, që është lënda më ndotse më e keqe që mbet. Po unë sa di rregullativat kanë vendosur që vetëm në anijet mund të përdoret kjo vetëm në anijet mund të përdoret. Asesi. A ti imagjino përdor në spital. Ku gjendet një grup njerëzish që janë të cënuar nga një smundje, më kupton? Ti është në shkolla më duket edhe. Po patjetër, po edhe në spital, imagjino, domethënë kjo është tragjike që në spital tim vendin ku shkon për të shëruar, shkon atje dhe smuresh. Po. Edhe kjo është ironia e madhe e gjithë kësaj. Gjithsesi, pse jo të kemi ndoshta ndonjë pritë IRL-ja në podcast, do ishte interesant. Po edhe portali X, mendoj u bashkangjitë ty në portale investigative hulumtuese. Okej. Ku ishim, ku e lame ku na mbeti, vaj vatani mirë miletim. Atëherë, një pytje tjetër, ose në fakt një tem për cilën një shikuese e podcastit ton ka shruar që të bisedojmë, martesat ndër etnike. Që me ndonë ti për martesat ndër etnike? Se kjo të shqiptar hanja, më mërmendja është tem bëllën zetë. A duhet kemi martesa ndër etnike, as duhet kemi martesa ndër etnike? Po, për mu nuk hynë të ajo a duhet, as duhet. Realisht unë jam i hap në atë aspektin se, ku e di, a është vendim shumë personal i si cilit për martesën, po mendoj që ajo konservatizmi që ka qenë ndër një periudh, tash fillon të hapet, se do mos mendoj në Maqedoni shkak ose imi një vend multietnike, atë duam nuk duam, kur dalin për ati segregacionit, kontaktet e ndryshme rezultohen martese, edhe nuk e shof këtë si diçka të keqe. Njësoj pajtoj me dhumë, dhe dhumë besoj se gradualisht është duke u hapur këtë koncepti i martesave ndër etnike. Për shembull, më vjen diçka interesant, nëse ke parasysh në rrjetet sociale, vazhdimisht dalin shqiptar që jetojnë jashtë shteti, që të shruajnë se kam presion prej familjes që pa tjetër duhet martohen me shqiptar ose me shqiptare. Po atë presion e kemi dhe ne, se cilë e ka presion dur. Këtu duhet të them që ekziston një presion i tillë, ama merë menja kjo gjendet me përgjithësi me gjitha kombet këtu, po sa qërisht për shembull në raportet e kombeve me shqiptar, përgjithësi slav, do të thoja, po sa qërisht Maqedonas, ndoshta edhe serb, ekziston kjo pikpamje më tradicionale, më gjykuese, besoj se me të vërtet ekziston. Megjithatë, edhe unë jam i mendimit se gradualisht hap pas hapi është duke u ndryshuar kjo mendësi, edhe besoj se kjo është gjëja më e natyrshme që mund të ndodh. Apo jo, se ti në momentin kur ke, siç e përmendat ti, kur ke kontakt vazhdueshëm mes dy popujve, do apo s'do, do vi një pikë që do ketë kontakt mes atyre dy popujve. Martesa është një formë e kontaktit. Edhe tash për shembull ti vetë se ke më edhe në gjithë Maqedoninë ke çifte që janë çifte të përzierë. Apo janë martuar për shembull një shqiptar me një maqedonase ose një maqedonas me një shqiptare, do të thonë ndodhin gjëra të tilla. Ajo që është shumë okay. Unë jam i mendimit se përderisa se tash për shembull besoj se një rrezik te një martesë e tillë ndër etnike është kjo ideja që ti e humbet ndoshta atë tënden apo ato traditat e tuaja kombëtare me të cilat ti je rritur. Po çfarë më merr mendja që është një lloj zgjidhje për këtë? Është që të respektohen të dyja palët e martesës. Kupton? Si ajo historia që i festojmë se muhabeti i festojmë të Bajramin edhe Krishtlindjet, kupton? Po çaj, jo, mua më duket si një zgjidhje shumë e mirë e një lloj kontakti mes dy kulturave të ndryshme. Vjen pastaj ana e fëmijëve. Për shembull, nëse e mendon kështu, si do jenë fëmijët? Unë kupton. Kur e mendon, po, ama po çan, unë besoj se këta janë tema të cilat për shembull i pengojnë njerëzit në këtë çështje. Edhe tash kjo është pastaj shumë individuale, pastaj aty nuk e di si mendoj se kjo është një pikë zgjedhjeve, ku e di, vendimeve më të mëdha që ti i bjen brenda jetës. Dhe më ndoj se është diçka shumë personale që ose di është e madhe, parasysh është e madhe. Ku e di, është e madhe, se di, afi si duket ti.
Varsisht kontekstit. Po dhe varsisht kontekstit, po. Ama s'është nesen, pse di çfarë pikpamje ke ti? Pikpamja kulturore, domethënë varsisht kontekstit, nëse shkon edhe tjetër kontinent, ndaj ku të ishit Filipine me gjet ndaj bashkëshortë potencialin. Fisi egzotik. Kam u kon një familje dhe ato si të konservativ, tradicional, të kam me rujtat kulturën, traditën, dhe miksi konflikti kam u kon aty, njëjtë, kështu që është, besoj është në natyrë të krejt njerëzit të si cilë i cepi botës, edhe këtë varët për kontekst. A dhe bëj pytjen, duke që pra nuk fisit të martohesh për shembull me një person një kulturë tjetër? Absolutisht. Okej, okay, mirë. Po, nëse e do, normalisht, po, me zor asni nuk çon sot tek sa ditë. Se ky vendim kur pesho tu hyn në pyetje. Prit ja bëj pyetjen e ditës, kjo është më e fortë. Ai do kishe pranu të martohesh me një person një kulturë tjetër, nëse për shembull do merresh që fëmit nuk do jenë e komsisë tanë, nuk do identifikohen si komsisë shqiptare, do identifikohen si tajlandez, themi. Tepër specifike. Po. Kjo më më intereson. A do kishe pranu atë? Po, edhe te fëmijët nuk është që mund të përzish, ata identifikohen si do, kupton? Po, më çe themi do ketë emër për shembull tajlandez. Nëse është absolutisht e garantuar, atëre definitivisht një pyetje që kam nevojë më mendu më për stepër, më kështu më detajisht. Ama shtash për shtash u kisha tërheq për asaj. Para se e blen unazën. Ti menti. Nëse për shembull, ku diun ç'e themi, jeni një martesë ndëretnike. Po. Me një person një komësie tjetër, çfarë do qoftë. Ta marrim indiane. Amerika Latine. Argentina. Argentina, po. Okej, okay, me një argentinase. Edhe thotë ajo argentinase, do martohemi, ju duani shumë kjo, jo kret në rregull. Ama thotë fëmijë duhet të kenë emrin Argentinas. Po gjejmë një mes. Ko e di? Qar Mesi, ka e emna që janë edhe këne edhe andem, kupton? Aty du të takomi të Mesi arë. Të Mesi, ja. Nëse, kjo është sekreti martesë sukseshme. Sa vjetë martesë që ke bëti? Sa vjetë martesë? Shumë. Po, a desha të thomë se ti kure bjen këtë bendim, shumë se ende peshohon. Nuk e di, ata që e bindë është të dikush e bëndë për 2 javë ditë s'ka problem. Po, mendoj se është diçka që ti e peshon me ndjenja, me ku e di kontekstet ndryshme se vendbanimi e tesa kjo, jo, edhe ata hynë në pytje, që është momenti komptar, është, po është edhe momenti fetar, se zakonisht, me sa e di unë, për disa martesave këtu, të rrethet tona që bën, nuk e kam problem momentin deretnik, po e kam problemat faktorin fetar, se a merë personin të njëjtës feje. Mm-hmm. Aty mendoj se ka ma shumë kufizime, se ne, si shqiptarë, ne kemi pas martesa ndërfetare, kupton? Mirë po tash, mendoj se sidomos ata që janë, ndoshta themi diaspora, ku janë fix, është bërë melting pot, Gjermania, Zvicra dhe krejta vendet, ku ka, mendoj, numër të madh shqiptarve, atje ka edhe numër shumë të madh etniteteve tjera, edhe zakonisht pakicat janë muslimane. Edhe këtu mendoj që bëhet një kompromis, se thonë, hajdeve se gjithsesi këtu jemi jashtë, të pak të tjetë, i krishterë ose të pak të tjenë musliman ose diçka ati. Se di, është e komplikume, ma dhe gjithë rast individual. Ma vështire, ban, shtyllat e moralit përlidhen diçka shumë ma personale, normal edhe pjesat tradicionale është personale, ama shtyllat e moralit, që është qa fetare, e bën edhe ma të vështirë, besoj. Është filter ma i fuqishëm, me ndoj se sa... Nuk e di, dhe... Mu në kam përshtypjen se në Balkan, ai komptar është më i fuqishëm. Në Balkan. E tash në vendet të tila, për shembull, si që janë me përzirje më të mëdha kultura, si Amerika, Europa, shtetet të mëdha të Europës, aty më merr mendja se ndoshta aspekti kombëtar nuk shihet atë shumë, shihet ky fetar. Ama këtu te ne besoj se aspekti kombëtar është më problematik sesa i fetar, edhe pse lidhet shumë herë feja me kombin, për shembull, shtetet që janë Serbia, serbët, maqedonasit, grekët që kanë të lidhur shumë identitetin kombëtar me atë fetar. Megjithatë, besoj se është ajo komptarja që është më problematike. Po ti si përgjigjesh këtyre dy pyetjeve? Nuk e di. Nuk jam i sigurt. E po edhe unë do kisha kërku ndaj mestar, për shembull, ne emër ashtu që gjendet. Edhe kënaja vande. Ngecëm të emri. Po se emri ja bën tjetër. Po, bën tjetër. Besoj se ashtu Mesi Art do ishte zgjidhja më e mirë në këtë rast. Okej, okay. Një pytje tjetër.
Stoned Ape Theory, në fakt një temë për të cilën na kanë rekomanduar të flasim. E ke dëgjuar Stoned Ape Theory? Po, Terence McKenna. Po. Fis? Po, dediku, po. Është ajo që që paraorsit tonë me teorinë e lidhur me teorinë e Darwinit, që kanë po. Pip psikedelik edhe kanë pas enlightenment maramendës edhe kanë ndryshu course of history, historinë e tyre, dhe pe atyre dhe më thonë si shkak i substanca psikedelikin, dash DMT-a, po tjera në atë kohë, u ka baje shkutja e njeriut prej apes, apo jo? Po, prej majmundve. Antropoid. Po, edhe është ma konkreta, është do me thonë shkak se ata që janë popujt, mendoj në atë periudh historike, mendohet se kanë qenë kështu hunter-gatherer, ose gjuajtës mbledha si vjen ajo, do me thonë, kanë ndjek gjahun për mes të ashtjeve që i kanë lona. Është me në teknikë kur gjundi qka edhe shek, do me thonë, e gjenjë ashtjeve në drerit ose qka keti sot për gjak qka ndjek. Edhe zakonisht të kërpullat rritën bi ata. Vende pjellore. Vende pjellore. Edhe është ideja se dikujt për këtyne parartës të tanë, jo duke interesanta e kërpullat, e ka provu edhe ka pas puh. Realization. Ajo është interesant, me të vërtet interesant, se për shembull ku ta shohish në ato rregullat e evolucionit, dallimi gjenetik mes trurit të majmunit dhe trurit të njeriut. Majmuni flas për majmunët e mëdhenj, great apes që i thon anglisht, gorillat, bonobot quheshin ato apo. Bonobot, shimpanzët, orangutangët, shimpanzët e tjerë. Për shembull dallimi gjenetik mes trurit të atyre dhe trurit të njeriut është shumë i vogël. E po ta dhe gjumë prej Neil deGrasse Tyson ishte diku 2% i DNA-s, dalimi midis neve dhe shimpanzave. Po, 2% diku ndryshon, diku ma pak, ndonjë specie më pak, ndonjë specie më shumë, pra përsisht janë shumë, domethënë janë shumë të ngjashme me struktura e trurit që kanë ata dhe struktura e trurit që kemi ne. E tash, teoria e kësaj është që këto paraardhësit tanë, tash nuk flas për shimpanzet, po majmunat, ose ato... Po, majmunat e hershëm që kanë qenë aso kohë përpara se të bëhen njerëz, përpara se të zhndërrohen në njerëz, çfarë ndodh? Provojnë këpurdha, provojnë këto lënd psikodelike, si këpurdhat, edhe ato i hapin trurin në dimensione, nivele të reja të menduarit. Edhe kështu gradualisht fillojnë të kenë vedije më të lartë sesa llojet e tjerëve të majmunëve dhe gradualisht zhndërrohen në një specie të re që është njeriu. Apo ne që jemi sot gradualisht. Është interesant, unë me të vërtet e pyes vetën, nuk e di sa është e vërtet kjo teori, është pak konspirative, nuk di sa është e bazuar në fakte, ama mu me të vërtet më vjen interesant ta mendoj atë ndikimin që mund kënë pas psikodelikët dhe majmunët, për shemo, a mund kënë pas me të vërtet në të një ndikim. Se ma mërë menja ka pas majmunë që do kënë provu në të një këpurth të këtu, këtë, ka të ka shku në pyll, ai, ka bani e këpur, të këshu të ka hëngre dhe ka fillu me i rëtullu po, bota. Unë mendoj se ka pas raste, po se kam bë aqë ndryshim, ku e di unë, se kam bë ndryshim revolucionar konzumimi i këtyre, e thëmi nuk e shohë si diçka që është pa tjetër tjetë prezentit e evolucioni për të pas kuptim sepse kemi bërri dheri sot. Jo, yeah, pa dyshim, nuk ama mendoj sa është që... missing... Do me thënë nëse e lidh bashkë me evolucionin, do me thënë evolucionin procesi, miliona vjeçar, plus edhe kjo t'i shtohet, ndoshta ka ndo një kuptim, nuk e di. Po, fix është teoria, mendoj. Ashtu ata, si suplement. E fix si suplement. Që kanë ndihmu të mbrim deri këtu, po më prapë thomë, mund t'jetë, mund t'mos jetë, kjo mund testohet, po do të shumë se kre evolucion është diçka që shkon miliona, miliarda vjetë dhe nuk ke si ta shohish. A bjen realisht në ndryshim. Po edhe në qëfë se është vërtet, edhe në qëfë se është vërtet, mendoj se nuk e mohon faktin evolucion. Me gjitha të, diçka tjetër që lidhet me këto, për shembull, që këto psikodelikët, shumë herë dhe sot e kësaj dite, po sa qërish në përëndim në Amerikë, përdoren për trajtimin me gjendjeve psikologjike të njerëzve. Po sa qërish përshembull njerëzit që kanë varësi të caktuar, ose njerëzit të cilët kanë depresion, ankth, po përveç sa është janë përdorur historikisht në shoqërit njëzore edhe për ceremoni rituale me nuanca fetare. Do me thënë, mu arsye sepse pak më ka kuptim kjo, është se për shembull kur e shef mënyrën se si njerëzit i kanë përdorur historikisht
këto substanca, si ayahuasca, ta marrim në Amerikën Qendrore. Kur ishe këto, e shese ata, me të vërtet të njerëzit kanë krijuar, ose krijojnë edhe sot të kësaj ditet ata që i provojnë, krijojnë një lloj eksperiencë që është shumë e posaçme, një lloj eksperiencë që shkon për te asaj njerëzores. Shumë njerëz për shembull kur përdorin kësi psikodelikësh si këpurdhat, ose DMT, DMT që i thon, tregojnë se i ndodh diçka që e quajnë ego death, vdekje e egos. Në më thonë ne i apo jonë përditshmërinë tonë e përjetojmë botën, eksistencën përmes nesh, përmes egos sonë. Ne jemi ata që e përjetojmë jetën për ne. Mirë po, kur ke asi ego death, ti më shkëputesh prej egos. Ashtu e përshkruajnë ato, nuk e di, nuk më ka ndodhur ndonjëherë, po e përshkruajnë si një lloj shkëputje e të vetes nga vetvetja dhe lidhet me tërsinë. Shumë njerëz për shembull përshkruajnë se në një mënyrë simbolike thonë që e kanë takuar Zotin, e din? E kanë takuar Zotin, atë aspektin simbolik, ose e kanë pa me fityrë ose diçka, po e kanë takuar Zotin në përjetim. Në atë përjetim të fuqishëm përshkruajnë. Disa të tjerë përshkruajnë se janë ndier një me universin, një me gjithësinë, një me tokën, një me kafshët, një me bimët. Që janë eksperienca fetare. Ta shohë kështu, janë eksperienca mistike. Apo jo, që i përjetojnë. Kështu që ndoshta kjo fuqi që e ka dhe sot e kësaj dite, ndoshta lidhet edhe me ato majmunët. Studimet nisin ndikum duket 50-60-tat. Janë Timothy Leary edhe Ram Dass. Nuk e di si e ka pas emri Ram Dass, nuk më kujtohet për momentin para se ta bëj këtë ndryshimin e emrit, po janë dy shkencëtarë që janë marrë shumë me këtë temë. Brenda këtyre ka qenë edhe Houston Smith, edhe ai është researcher ka qenë një periudhë. Duket se në Universitetin e Kalifornisë janë bërë shumicë studimeve dhe kanë pas shumë të ardhurë në fillim për këto studime, dhe për njerë ndalohen të ardhurat. Do me thonë për njerë shkëputen. Edhe sot ka shumë levizje dhe rezistencë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për dekriminalizim të këtyre substancave, shkak se tregojnë se kanë shumë efekte pozitive. Mirë po, çështja është se kur e përdorë ti në të themi në kontekst klinik, e humbat momentin ritual që e ka. Si që the e ti, përdorimi i kësaj si në formë ilaçi, se dikush e përdor në formë, ku di, aventureske, do në thjesht, me pa për rekreim, se çka ndodh. Po, momenti psikologjik i shërimit, ose i tejkalimit të ndonjë pengese, ose gjendje psikologjike, ndodh kur është e ritualizume dhe me dika që din. Po, është edhe një sen që do tjetë si, ku di, rrezik që do të ketë parasysh se cili, ose mund të shkaktojnë edhe psikoz. Po. Kthemi te momentin që ose ti e bën individualisht, ose mund të bësh edhe me ndonjë po, sekari mund... trita, edhe me shamana, edhe ti shkon, ka shumë shansa që të shkaktojsh edhe psikoz. Unë kam dëgjuar se në doza shumë të mëdha, njerëzit të cilët posaçërisht kanë predispozita për reagime psikotike, ashtu quhen ato, kanë shumë shansa që për shembull të ndodhin ashtu. Ka njerëz për shembull që kam lexuar që kanë përjetuar efekte të cilat ata i kanë pasur gjatë përdorimit të këtyre drogave, të cilat këto efekte i kanë përjetuar deri pas 2 vjetësh. 2 vjetësh më pasi i kanë përdorur drogën. Do të thonë për shembull çofish, ku diun, të shohish sikur të lëviz fotelja ose po, whatever. Kupton halucinime, ti kalon gjendje po, tjetër. Po, halucinime në shisa të ndryshme, qofsh shikim, dëgjim, në shije, në prekje disa. Edhim sa se kësaj kjo është, domethënë epigenetike. Ti nuk e din brenda teje se çfarë potenciali ke për çfarë smundje për të zhvilluar. Sot kemi eksi parandaluese preventive që të bën screening edhe ti e din se çfarë smundje, shumë smundje sot mund shihen, të ne nuk e di a kemi ashtu teknologjish. Edhe ti mund të jesh çaj maler që themi ne, që është kesh fat kesh, se që ty qajot është dasht, edhe që ta nisish diçka që është latente brenda te. Prandaj duhet shumë kujdes me qaset ty në sene. A ke parasysh që në zgjegje kemi dëgjuar për MK Ultra? Po. MK Ultra është diçka shumë interesant. Fisti e di? Po, eksperimentet me LSD. Po, ai shumë është interesant. 50-60-tat më duket se kanë ndodhur. Po çka periudha? Çka periudha kur ka interes? Gjatë hip, para hipive më duket se i bjen kjo. Para hippie movement në Amerikë. Po se mos është gjatë kohës. Po gjatë kohës. Gjakosisht se ata e popularizun shumë, e përhapën e LSD. Gjatë hippie movement. Edhe qëfar ndodhë me
Kjo është qytetër për ndryshe MK Ultra, është qytetër një projekt se të cilin e ka pas CIA apo FBI-a, shteti i Amerikës. Dhe çfarë kanë dashur të bëjnë këta? Kanë dashur të studiojnë efektet të cilat i ka përdorimi i substancave psikodelike si LSD-a në popullatën e gjerë. Dhe çfarë kanë bërë? Për shembull, këta kanë shku në një vend të rëndomt, kanë lëshuar në ajër LSD nëse zgaboj edin, ose i kanë dhënë doza në mënyra të fshehtë të njerëzve, edhe kanë parë se si kanë reaguar. Edhe për shembull gjatë këtyre viteve kanë bërë shumë zbulime interesante për mënyrën se si funksionojnë, edhe shumë njerëz kanë përjetuar tripe pa dashur të përjetojnë tripe. Pa harrueshme. Pa harrueshme definitivisht. Imagjino ti shkon ulesh në një restorant edhe veç fillon të cilët dynjaja. Më këndon të shkoj kështë është. Edhin atë periud gjatë luftës ftohët, edhe pak para luftës ftohët, ka pas shumë bum në eksperimentet e psikologjisë. Se s'kan qenë të regullume. S'kan qenë regulativat, normat etike cilat kanë kufizu ty, shemull ke Albertin e Vogël, që është një eksperiment shumë i... A, që kanë rrit pa kontakt me njerëz? Albertin e Vogël e kanë rrit të trembet mduket pi miut. Edhe e kam pas si eksperiment ta testojnë Albertin, se çka si mund të ndodhë kushtëzimi. Alberti është bë burr, shumë ka qenë do me thonë i traumatizu, rrët figurës së miut, më duket sa është një unë më zgaboj. Ashtë po interesant, ka shumë edhe me binjak. Tjetër me majmun, a ke pa atë? Me majmun, po. Që kanë rrit, një fëmijë kanë rrit dhe një moshë të caktuar me majmun. Dhe me thonë kontakti vetën ka qenë me majmun, me shimpanze, dhe pas një periudhe, një vjetë apo dy vjetë, dhe me thonë, aq ndryshe ka qenë për njëri sa që është dashur ta ndalojnë testin sepse ka qenë rrezik që skthehet më dot ky. Po është edhe Russian Sleep Experiment. Është diçka që zota bisedojmë tash, po është diçka shumë interesante për shikuesit, dëgjuesit që ç'është ose di, se kam dëgjuar. Russian Sleep Experiment kanë pa efektet e deprivimit nga gjumi. Edhe kanë lënë domethënë njerëzit pa fjet dita, java, sende domethënë. Pastaj ke Stanford Prison Experiment. Ajo është e frikshme. Mund ta bëjmë ndoshta edhe një, ku e di, një serial të vogël me këta sende se kanë shumë domethënie. Po, ishte, ta, dhe si që tam, normat etike, sa të kufizojnë, se sot shembul ka edhe lëvizje kundër përdorimit këtyne mjushve, laborator. Se dhe ajo është diçka jo etike, kur e shekti një farë pikpamje, atë hapin të shkretin edhe lomja bojnë gjenet. Po, është kusam? Dilema tash për shembul, nëse është për të mirë në njëri uta, është etike, po nuk është etike. Kjo është antropocentrike, më kupton, është në qofë se konvenon njëri uta, që ka të interesant ty për... Kupton, pa... Ndoshta në këtë mënyrë shërojmë kancerin. Ç'kjo është? E kupton? Kjo është këtë tip. Do të thonë deri te miushat i kemi hek tjerë. Kemë okay, ama këta s'e japim. Këta na duan. Po edhe lepujt. Edhe lepi në kozmetik i përdorin shumë. Ja, ndaj asaj për shembull aty pajtohen plotësisht. Çka ke nevojë ti të përdorësh të eksperimentosh? Manikyr, pedikyr, ku di unë edhe pudra për lepujve të shkretit, leni berahat. Buskuq, lepurush. Leni berahat, lepurush edhe shkret se gjuna valaj. Shkoni, eksperimentoni vetat, rrin merën me lepujt, për me pudra, me buskuqa, me... Selma. Për të selma lepë. Du se di, nuk e di. Ama për shenë për këto kafshët, shime, është pik pytje, është pik pytje. Pa. Interesante, temi shumë, interesante, shumë, po janë këto eksperimentet psikologjike të kësaj periudhës me të vërtet janë mahnitse. Janë shumë mahnitse. E Stanford Prison Experiment, kur e kam paga, këshu ishë, basha kokën gjithë kohë, po shi, kjo është kjo, si pas me, kjo është periudha e artë e psikologjisë. Mendoj pas zbulimit të pavedijes për Freudit, që bjen kretat interes në psikoanalizë, kjo periudha 25-60 tu ka shumë zhvillime. Për momentin, psikologjin është të te kalu neuroshkenca. është të u kriju diçka që si një mes i artë, mes neuroshkencës edhe psikologjisë edhe diçka aty, për momentin aty është... Pak qasje më mjekësore. Pa qasje pak më mjekësore, po edhe ma shumë e bazume në skenime, në fakte, në ajo që është e maqme, se intereson shkencës në biologji. Dhe thashtë është të u këthe aty, ama kjo periudhë është shumë sociale. Është shumë sociale, sa është fikse dhe e periuda pas luftës dytë botërore ku shkencët sociale marrën shumë një hoftë të madhë. Përgjithë sociologjia, psikologjia, lingvistika, kritë njësin që villohen. Edhe këtu bëhet shumë interesant. Me të vërtetë interesant. Më interesojnë edhe ju sugjeroj që të shikini edhe ju. Fisa minuta kemi bë, se flasim shumë ne.
45. Ta përmbyllim me. Hajde, pyetjen e fundit, temën e fundit. Si mendoni që të përfundoj universi? nga një shikues i podcastit ton, është një teori he death fis, a i ke parasysh këtë? Cold universe. Mos është ndërlidhur me Big Crunch. Se Big Crunch. A Big Crunch është e kundërta e Big Bang. Ajo është një ndër teoritë që top shkencëtarët e kanë propozuar. Edhe ndoshta ka edhe një lidhshmëri me këtë që e përmendë, heat death. Do të thonë energjia e cila është u vazhdu sot e kësaj dite prej Big Bangut, ndërkohë që vazhdo mu zgjeru universi, eventualisht ka me hup traksionin edhe pritet do rikthehet mbrapa. Po, pritet që e kundërt atë ndodhë, më thon, atëherë prej eventualisht do stagnoj edhe pas stagnimit ka me nisë mungushtu derisa të rikthehet në pik të po, në pik të vetme. Edhe asaj i thonë si crunch, pasi që do ketë shkatrim si total të krejt. Po, mbledhje. Po, unë të ashe parë se pyetja shumë e gjanë. Unë nisa të mendoj toka si do përfundoj. Për mu do me thonë universi është toka, një farë mënyrë. Edhe më hynë e skenari 2012 filmi, ke parasysh, ngrohje globale, përmbytje, tsunami, detna, tërmete. Po, unë mendoj se ne do përfundojmë para universit. Si planet. Seriozisht. Matematikisht është ashtu e para pandë. Ashtu është matematikisht. Për tash si regull, ne është e sigur që do përfundojmë? Ose shkatrojmë vetë na, nëse folim për vetë tokën. Dhe më thënë as çështjen e trupave qellor, po vetë të dora jonë. Po, nëse, po, fillimisht ka shumë gjata që ne vetë do e shkatrojmë tokën. Jo, nëse nuk e shkatrojmë ne vetë tokën, me siguri dillit do në shkatrojmë. Si të qoftë të mendoj se do të shkatroj Bruce Willis. Nëse ndodhë, dhe me thonë, brenda... Nëse ka një njeri në botë që mund të shpëtoj tokën, është Bruce Willis. Edhe pse tash nuk e di, se tash më duket ka demencia. Demenci ka tash, kështë që da duhet t'i kusht tjetër. Se shpëton do t'atë. Kush me ndonë t'i sa është maj kualifiku, pi shqiptarëve? Skënderbeu, të rikëthajet. Jo, e shpëton botë. Gjallë. Një version super soldier i Skënderbeu, si Captain America. Që kishtë i editum se Skënderbeu. Themi se përfundon, ta kufizuem të premten përfundon, do me thonë. Të premten që vjenë. Premten, kush dikot tokat përfundojë. Kujt di akshelon ti ndorat? Një shqiptari do të lëkë. Seriozisht. Shqiptarët si lejnë dorë asë një sendë. Jo, më shpëtoj të tokën. Nëse flasim për me ikin tjetër trup qelor, atër e kështë e lonë shqiptarët, kështë gjithë në i mënira. Për me shpëtu tokën. U më ndoj se asë të kush dhe të bon të din si Bruce Willisit t'i hypja njës kosmike edhe të shkojt direkt. Jo, me thot ka metodat ka metodat zhvillu t'i. Ka metodat t'i. U më ndoj se prej shqiptarëve që janë gjallë, nëse është një person që i kishtë shpëtu botën Sali Berisha. Fakt. I hypa njës kozmike. I hypa ja është i qmendur fare. Sali Berisha nuk intereson. Sali Berisha ka vullnet të qelik të më gupëtën e 80 vjetë burri botës. Shkon atje manë fjali me prej skatë balkonit që pishë. Nuk nalët. Nuk nalët. Shkar vullnet i politik ka. Është përbindësh, monster. Monster politike. Me të vërtet, ju se ke nuk e simpatizoja, ma me të vërtet, shkar vullnet i politik. Edhe çfarë vullneti çelik ka çaj njerëj është për tu habitur, domethënë. Kështu ai e kishte shpëtu prej shqiptarëve, ai kishte shpëtu. Ai kishte çu italian aty. Hypi. Si mos deklarata e fundit. Ai vazhdimi. Do shkonte në italian. Po është pse ne e për herë. Okej. Okay. Po interesant. Kjo mund të jetë pyetje për ndryshe. Cila? Ku do ja kishim lënë dorë ta shpëtoj botën? Elon Muskut. Për shqiptarëve, ta bëjmë interesant. Mira Murati ta shpëton botën. Mira Murati ta shpëton botën, po. Halla do i qoft, me vërtet. I respektoj këta njerëz, domethënë. Bëhet zemra mal kur ndjoj edin për ndonjë shqiptar, kështu që ka rrit suksese me vërtet në Alp. Fix, ajo është mendoj për momentin. Tash varet si e definon suksesin se dhe Dua Lipa është mega star. Po da, ma duhet them diçka jashtë për shembull entertainment, edin, jashtë kësaj. Për shofesh edhe në shkencë, edhe në politikë, edhe këto. Industrive që janë ma për momentin ma të përkohshme, edhe që janë ma të rëndësishme, definitivisht është ajo, se qash OpenAI do ketë bashkëpunim me Apple. Po. Të me thonë do hy ChatGPT do bëhet pjesë integrative iPhone-it, iOS-it që i ke. Edhe është hap gigant.
Me të vërtet, më bëhet zemra mal kur i dëgjoj këta njerëz të kështu kënaqem shumë. Edhe të frymëzojnë, edhe se jemi mësuar ne për shembull edhe për veten e kemi disa herë një pikpamje pak negative se zdim të jemi ku diun të suksesshëm në për shkenca ose në për fushë të tilla, por s'është vërtet, kemi shumë figura të cilët janë shumë të larta, edhe për cilëve mund të marrim shumë frymëzim. Duke filluar nga Mira Murati që kemi shembull të gjallë sot e kësaj dite, po mos flasim edhe për njerëz që kanë jetuar përpara. Bravo Mira Murati. Me të vërtet bravo. Dhe si a bën Arjan Çani? E e bat? Po. Ledja. Në bledja. Ta përmbyllim edhe këtë epizod të Lavë Lira për qefi, ishte kënaqësi njerëz. Faleminderit që i shkruat ato tema, faleminderit që i shkruat ato pyetje, faleminderit që bëni like, faleminderit që bëni share, faleminderit që komentoni. Faleminderit që na doni dhe ne ju duam dhe mos harroni bëni përkrahni Lavë Lira, përmendje të lira. E bëjmë për qef, e bëjmë për popullin. Për qef, kjo ishte për qef, kjo është për popullin. Vox populi. Zëri popullit. Shihemi në tjetër. Çao. Lavë Lira.